Shikues të nderuar, mirë mbrëma, po takohemi sërish në edicion e radhës të emisionit Info Pandemia, i cili kushtohet situatës aktuale me COVID-19. 10 persona kanë vdekur nga koronavirusi gjatë 24 orëve të fundit dhe 162 raste të reja me këtë virus. Planet për menaxhimin e pandemisë do t'i diskutojmë në studio me Dr. Saudin Maliqi, këshilltar i ministrit Armend Zemaj. Franca, Spanja, Gjermania dhe Italia me numër të lartë të rasteve me COVID-19. Për këto dhe informacionet të tjera do t'ju njohim në minutat në vazhdim. Dhjetë persona kanë vdekur nga koronavirusi gjatë 24 orëve të fundit, njoftoi Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Numri i përgjithshëm i viktimave në Kosovë është shtuar në 448. Instituti njoftoi edhe për 162 raste të reja me koronavirus, të cilat janë identifikuar pas analizës së 584 mostrave të marra nga shërbimi spitalor dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në terren. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 220 pacient, përderisa kanë mbetur gjithsej 3571 raste aktive. Edhe sonte prim Prishtina me 47 raste të reja me COVID-19, më pas komuna e Mitrovicës 12 raste, komuna e Vushtrisë 11 raste, Ferizaj ka 10 raste të reja, njësoj edhe Fushkosova e Podujeva me nga 10 raste të reja gjatë 24 orësh të fundit, Dragash e Prizren me nga 7 raste, Peja 6 raste, Drenas Gjakov, Shtime, Skënderaj, Vitime nga 5 raste të reja me COVID-19, Suareka 4 raste, Gjilani 3 raste, Lipjani 3, Kaçaniku 2 raste, Klina me 2 raste të reja, Hanjelezit 1 rast, Istogu 1 rast dhe Kamenica me 1 rast të ri me COVID-19, derisa numri total i rasteve pozitive është 12.168 raste nga 26.452 persona të dyshimt me virusin SARS-CoV-2 dhe 448 raste të vdekjes që nga fillimi i pandemisë. Pasi kemi parë grafikonin me të dhënat e fundit të Institutit të Shëndetit Publik, jemi kthyer në studio, ku për menaxhimin dhe planet e Ministrisë së Shëndetësisë, në studio do të flasim me Dr. Saudin Maliqin, këshilltar i ministrit Armend Zemaj, njëherë është edhe drejtor i klinikës torakale në Qendrën Klinike Universitare të Prishtinës. Doktor, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në studion e RTK-s. Mirë mbrëma dhe mirë se vjen. Sot patëm më shumë të shëruar se sa të infektuar, besoj një lajm i mirë, mirë po në anën tjetër numri i viktimave edhe sot ishte i lartë, pra patëm 10 vdekje gjatë 24 orësh të fundit me COVID-19. Të dhënat e fundit na relaksojnë pak për ka numri i rasteve të infektuar, kurse këto raste të cilat janë të rënda dhe kanë mbaruar përfunduar me exitus ose vdekje, janë disa nga ato që me kohë janë të shtrirë në klinikat tona dhe janë realistë në gjendje të rëndë. Por tani kemi një frymëmarrje më të lehtë sepse kanë filluar të bien rastet dhe kjo është shumë optimiste. Doktor, para se të vazhdojmë me planet e Ministrisë Shëndetësisë, po më intereson ta di si po shkon menaxhimi i klinikës torakale në këtë kohë pandemie, jeni duke punuar me kapacitete të plota apo jeni duke punuar me staf të reduktuar, si është duke u menaxhuar gjithë klinika? Edhe klinika e kirurgjisë torakale, cila është vetmja klinikë e karakterit terciar në Kosovë, cila merret me trajtimin e smundjeve të krahërorit, kirurgjike të krahërorit, dhe këtu bëjnë pjesë të gjitha smundjet malinje të krahërorit, trauma e krahërorit, po ashtu edhe kanceri i gjirit. Ne jemi përgjigjë planit të veprimit, ashtu si që ka kërku nevoja në një zvogëlim apo reduktim të stafit, edhe me këtë reduktim edhe të planit ose të punës operative. Kjo ka qenë domosdoshmëri për faktin se është dashur një mobilizim i madh, posaçërisht i kolegëve tanë anesteziolog në frontin tjetër, që fronti Covid i ka konsumu në masë shumë të madhe në të gjitha klinikat Covid. Andaj, ne jemi duke punu me rastet ose
të gjitha ata pacientë cilët kanë nevojë për një trajtim kirurgjik, emergjent dhe urgjent, ata do të trajtohen edhe në kushtet e pandemisë të na. Gjithsesi të gjitha klinikat e qendrës klinike, por edhe spitalet rajonale nuk kanë shpëtuar pas staf të infektuar me COVID-19. Si qëndron puna në klinikën që ju menaxhoni? Është e pamundshme të jesh në front ose në vijat e frontit të kësaj lufte COVID ose të këtij infekcioni ose kësaj pandemie, edhe të shpëtohesh ose të jesh i mbrojtur totalisht. Përkundër të gjitha masave që merren për ditë dhe për gjitha veprimeve që ne kemi bë, ne kemi një prekje të stafit të konsiderueshëm, jo shumë, por kemi diku në 10 deri në 15% të stafit, cili në një mënyrë ka qenë i afektuar me këtë virus. Doktor, ti kthehemi tash menaxhimit të situatës, sepse siç e thash edhe në fillim të këtij emisioni, përveç që jeni drejtori i klinikës torakale, tashmë po e ushtroni edhe funksionin e këshilltarit të ministrit të shëndetësisë Armen Zemaj. Po më intereson ta di cila është sfida më e madhe e Ministrisë së Shëndetësisë sa i përket menaxhimit të pandemisë COVID-19. Si që dini ju dhe gjithë populata, ne jemi duke u ballafaquar me një pandemi e cila nuk e ka kursyer as Kosovën në tërësi, sikurse edhe shumë vende tjera të botës. Qeveria Hoti, respektivisht Ministria e Shëndetësisë me Ministrin Zema, janë mobilizuar plotësisht me gjitha kapacitetet që kanë, duke organizuar një staf profesionalistësh të cilët janë të përfshirë në të gjitha fushat dhe sektorët për luftë dhe për punë intenzive në pandemi. Një sër masash, një sër veprimesh janë marrë drejt për drejt në luftën kundër pandemisë, në klinikat COVID, ku të cilat janë për çdo ditë, domethënë janë përforcuar me staf, për çdo ditë janë përforcuar me pajisje, për çdo ditë janë për kujdes në mënyrën që t'i bëhen ballë të gjithë atij fluksi të madh që për çdo ditë ka qenë shumë në rritje deri në ditët e fundit, kur patëm një stop dhe tani një ramje të lehtë. Çfarë saktësisht ka ndërmarrë Ministria e Shëndetësisë për menaxhimin sa më të suksesshëm të pandemisë COVID-19, dhe cilat janë objektivat e kësaj ministrie do të për të ardhmen sa i përket menaxhimit të situatës? Menaxhimi i pandemisë ka pas disa rrafshe, të themi së pari në rrafshin e qendrës klinike universitare janë bë të gjitha hapat e duhur që të mobilizohen edhe të rriten kapacitetet për klinikat COVID, të sigurohen të gjitha pajisjet dhe të gjithë materiali shpenzues. Kurse në rrafshin tjetër, Ministria e Shëndetësisë, respektivisht Ministri Zemaj, ka bërë menjëherë përforcimin ose rritjen e stafit, cila ka qenë domosdoshmëri. Ju si që dini, ne kemi, domethënë, muaj më parë janë pranuar 200 punëtorë si përforcim në COVID klinika, dhe prej tyre kanë qenë 100 mjek, 68 infermier, domethënë infermier, 20 sanitar, kanë qenë 4 mikrobiolog dhe 8 laborant. Pra kjo është një muaj më parë. Në vazhdimin e përforcimit me kuadro dhe plotësimit me kapacitete profesionale, Ministria e Shëndetësisë ka në plan të pranoj tash këto ditë edhe 350 punëtorë tjerë shëndetësor, ku do të jenë 75 për tyre inspektor sanitar, do të jenë 150 infermier, do të jenë laborant, 20 teknik, 55 e tjerë. Pra të gjithë këta do të jenë në mobilizim për të plotësuar kapacitetet e nevojshme në luftë kundër COVID-it. Do të jenë vetëm në qendrën klinike universitare apo do të shpërndahen edhe në spitalet rajonale? Do të shpërndahen. Qendra klinike universitare e mban në rrjet dhe në sistem gjitha qendrat regionale, si me staf, si me pajisje edhe me punëtor. Kështu që këto nevoja
më njëherë adresohen në qoftë se ato janë më të rritura ose kanë nevojë më të madhe në qendrën klinike vizitare, domosdoshmërisht stafi do ndalet këtu. Po në qoftë se ato nevoja janë për stafin në ndonjë qendër regionale, sigurisht se do të shkojnë edhe atje. Pastaj Ministria e Shëndetësisë në këtë rafsh ka pas edhe ka bë veprime që ju siç e dini edhe është një mungesa e specializime 5 vite, tani e dini që është hapë edhe konkursi për specializantët të ri. Po që ka pas mjaft vrejtje dhe kritika dhe nga oda e mjekëve, a është arrit ndonjë marrëveshje sa i përket specializimeve? E rëndësishme është shumë që ky projekt ka filluar dhe është në zbatim edhe në rrugën shumë të mirë të zhvillimit të tij. Ky projekt shumë i madh, me që se më 5 vite ka mungu një dhënie specializimeve. Tani kemi një numër të madh të kolegëve tanë që kanë nevojë të profilizohen ose të marrin rrugën e tyre profesionale në jetën e tyre. Dhe tani e kanë shancën që nga java e ardhshme ata thirrën në intervista dhe do të fillon intervistimi për marrjen e tyre. Janë të kalu ato probleme ose çështje që kanë qenë të diskutueshme në mes odës dhe tani çdo gjë do të shkojë në rregull dhe ju do të shihni dhe ky proces do të jetë shumë transparent për të gjitha mediat dhe qytetarët e posaçërisht për kolegët tonë specializantë cilët janë shumë të interesuar që të marrin ato rrugët e tyre profesionale. Pra, përposa asaj, këtu janë ndodhe është me cek është me rëndësi se edhe 48 prej 1078 specializantëve dhe 48 janë ndarë për regionin e Preshevës. Janë dediku për suport sikurse çdo herë që Kosova i ka suportu dhe i ka jap mundësi shkollimi të gjithë kolegëve tonë nga regioni i Preshevës. Përpos kësaj një mori veprimesh dhe nismash tani ministri ka ndërmarrë me formimin e fondin për sigurime shëndetësore tani më. Po, gjithsesi, doktor, do t'i diskutojmë këto, të lutem vetëm ta kemi në linjë të drejt për drejt tash drejtorin e shëndetësisë në komunën e Pejës, zotin Petrit Loci. Zoti Loci, përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Përshëndetje dhe për ju, faleminderit për ftesën. Atëherë, zoti Loci, këto ditë kemi parë kritika të ashpra nga ana juaj karshi Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në Pejë. Çka po ndodh saktësisht? A mund na tregosh për ne dhe gjithë shikuesit e televizionit Kosovës? Këto kritika janë adresuar në adresë të degës regionale të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në Pejë, si shqetësime të qytetarëve të komunës së Pejës, jo vetëm të ditëve të punit, por për një periudhë më të gjatë kohore, pasi që kanë peripetit të ndryshme dhe kanë pasur gjatë gjithë kohës shqetësime të ndryshme në raport me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Pra, kjo ka qenë vetëm një pasqyrim i gjendjes së qytetarëve të komunës së Pejës karshi këtij situacioni. Zoti Loci, është raportuar sonte në media se nuk jeni duke komunikuar fare si drejtori e shëndetësisë me Institutin e Shëndetit Publik në Zyrë në Pejë. A mund të na sqaroni, jeni duke komunikuar dhe a pritet të qartësohet situata e krijuar ditëve të fundit, sepse besoj që ka mjaft raste dhe ka gjëra të tjera të cilat si drejtoria e shëndetësisë po dhe si institut që është dashur të merren pikërisht me shëndetin e popullatës? Faktikisht është qëndrimi i kësaj dege regionale që të distancohet nga komunikimi dhe nga bashkëpunimi. Ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyer në spitalin e përgjithshëm të Pejës dhe në institucionet e tjera të angazhuara në luftën kundër COVID-19, siç është Policia e Kosovës, Inspektorati ashtu dhe Prokuroria Themelore në Pejë. Pra kemi një bashkëpunim të shkëlqyer në shërbim të qytetarëve të komunës së Pejës dhe theksova në fillim në spitalin e përgjithshëm në shërbim të pacientëve, ku ky bashkëpunim ka determinuar edhe në ndarjen e përgjegjësive, ku kemi marrë ne si komunë e Pejës kemi marrë përgjegjësitë tona me pacientët ambulator, ku kemi filluar për javën e tretë tani që të aplikojmë këtë terapi në një qendër shëndetësore të caktuar nga ne,
ku afërsisht 100 pacientë gjatë ditës marrin tretmanin e përcaktuar nga ana e specialistëve të repartit infektiv dhe pulmologjistë të Spitalit të Përgjithshëm në Pejë. Zoti Locja, mund të na tregosh testimet serologjike a ka nisur në qendrat e mjekësisë familjare në Pejë apo po kryen vetëm në laboratoret private? Jo, nuk ka nisur të bëhen testimet në qendrat kryesore të mjekësisë familjare, është vetëm një udhëzim i nënshkruar nga ana e Ministrit të Shëndetësisë, i cili lejon që edhe në qendrat kryesore të mjekësisë familjare të bëhet testimi, por kjo mbetet vetëm një udhëzim përderisa do të ne pajisemi me këto aparatura nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Nuk kemi akoma ndonjë sinjal se do të pajisemi tani apo në ditët në vijim me këto aparatura për të realizuar testime serologjike në qendrat kryesore të mjekësisë familjare, por do të ishte një gjë e mirë së ardhur, pasi që do të shërbente në të mirë qytetarëve të komunës Pejës, me qëllim që këta qytetarë të cilët e kanë më së të nevojshme, sidomos ata të cilët janë duke marrë terapi për COVID-19 dhe të cilët nuk po testohen nga ana e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, që të mund ta kryejmë ne si shëndet primar. Por duhet të theksoj që në shtetin e Pejës tani më janë edhe 3 ose 4 laboratorë privat të cilët japin këtë shërbim, pra ofrojnë 8 testimet serologjike, por duhet të theksuar që jo të gjithë qytetarët i kanë mundësi që të adresohen në institucionet private për shkak të kostos pagesës për këto lloj testime. Zoti Loci, e përmendet që Instituti i Shëndetit Publik në Pejë nuk po i kryen testimet. A e dini pse? A e dini arsyen pse nuk po kryen testimet? Nuk e di, është në krahasim me fillim pandemisë, kur testimet kanë qenë në numër jashtëzakonisht më të lartë në krahasim me rastet e aktive që kanë qenë në qytetin e Pejës. Tashmë është e kundërta. Kemi një numër jashtëzakonisht të lartë të pacientëve të cilët marrin terapi për COVID-19 në qendrën e mjekësisë familjare numër 5 në Fitaniqte, terapi e përshkruar nga ana e specialistëve infektolog dhe pulmolog, dhe në 10% e tyre nuk janë të testuar, pra marrin terapi për COVID-19 dhe në të njëjtën kohë nuk janë të testuar me testime për COVID-19. Kjo për ne paraqet një shqetësim për vetë faktin që është mirë që sidomos pacientët të cilët trajtohen të janë të testuar, por kemi edhe një numër të konsiderueshëm qytetarëve të cilët kanë nevojë të testohen për shkaqe të ndryshme. Duhet të theksoj që kemi qytetarë të shumë të cilët kanë nevojë të vizitojnë Republikën e Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut për shkaqe të ndryshme, qoftë shëndetësore apo për shkak të studentëve të që ndjekin studimet në Republikën e Maqedonisë. Dhe për shkaqe të tjera të cilët e kanë të pamundshme që t'i nënshtrohen në testimin dhe paraqesin në gjithmonë probleme në jetën e tyre sa i përket në këtë raport. Prandaj Zoti Loci, të kërkoj ndjes, derisa e kemi edhe këshilltarin e ministrit Armend Zemaj këtu, më intereson ta di, i keni adresuar vërejtjet dhe ankesat dhe kërkesat e juaja karshi Institutit Shëndetit Publik, a i keni adresuar në Ministrinë e Shëndetësisë, apo ka mbetur vetëm një, si ta themi, një përplasje mes Komunës së Pejës dhe Institutit Kombëtar Shëndetit Publik Dega në Pejë? Keni njoftuar Ministrinë e Shëndetësisë për gjithë këtë përplasje? Duhet të theksoj që nuk është një përplasje në mes të Komunës së Pejës dhe institutit, është një shqetësim i ngritur, një shqetësim e ngritur e qytetarëve të Komunës së Pejës, po e theksoj e qytetarëve të Komunës së Pejës, pasi që problemet që po kanë qytetarët e Pejës në vazhdimsi në raport me Institutin Regional në Pejë janë të shumta dhe të përditshme. Gjithashtu kemi pasur edhe raste kur instituti ka nxjerrë edhe rezultate të pasakta, ku kemi edhe qytetarë të tillë të cilët kanë shprehur shqetësimin e tyre mbi këto realitete. Gjithashtu ne kemi adresuar kritikat për këto është në dieni normalisht edhe në takimet që kemi pasur edhe në praninë të drejtorit të përgjithshëm të institutit, të profesor Ramadanit dhe të ministrit Zemaj, i kemi trajtuar kalimthi, ta themi ashtu, por jo ndonjëherë me ndonjë seriozitet të lartë, pasi që edhe takimet nuk janë aq të shpeshta dhe nuk kemi pasur rastin që apo nuk kanë shprehur ndonjë interes që të janë më të qartë në raport me këto probleme në të cilat po kalojnë qytetarët e Komunës së Pejës.
Zoti Loci, faleminderit për këtë paraqitje të drejt për drejt nga PEA. Do të mundohemi të kemi një përgjigje nga doktor Saudin Maliqi, këshilltar i ministrit Armend Zemaj. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Doktor, e dëgjuam drejtorin e shëndetësisë në PEJ, po ankohet se instituti nuk po kryen testime të shumta për qytetarët e PEJ-s. Keni qenë një huri për... Ndëgjova me vëmendje kërkesat ose shqetësimet që i paraqiti Loci, por nuk na tregoi diçka çfarë është bëhet aty, nuk na tregoi sa është numri i testimeve që bëhet, çfarë punë e madhe bëhet. Kur keni parasysh në këtë... Ankesat janë që po kryen testime, numëri vogël i testimeve... Nuk është numëri vogël që kryet. Kryet një numër mjaft i konsiderueshëm, aq sa kanë mundësi edhe kapacitetet që të bëhen. Por, megjithatë, gjithmonë do të kemi vende për ndonjë shqetësim, por ne po shkojmë në drejtim që të mbulojmë qytetarët tani më me hapjen e mundësive për teste serologjike, dhe shqetësimi i zotit Loci për qytetarë që udhtojnë, ajo është i mbaruar. Pra ata mund të bëjnë në çdo laborator, cili ka licencë, mund të bënë testime dhe të udhtojnë. Po, zoti Loci kërkoi gjithashtu aparatura për kryerjen e testeve serologjike në qendrat e mjekësisë familjare. Tha që po presim aparatura nga ministria. A ka mjete Ministria e Shëndetësisë që ti furnizoj me laboratore që KMF-t? Të gjitha do të bëhen, jo vetëm qendra PEJ, por gjitha qendrat do të furnizohen me aparatura dhe material në vija të rregullta. Por janë disa procedura që nganjëherë nuk mundemi të jemi qast shpejt për shkak të procedurave të prokurimit, blerjes dhe të distribuimit. Andaj duhet pak durimi, mirë, por megjithatë PEJ është të mbulu mirë, si me testimet me testimet PCR, po ashtu edhe me testimet serologjike, sikurse edhe të gjithë Kosova tani më ka një rrugë, një hapje, ka një mundësi. Ju e dini që edhe udhëzimi administrativ tani i jep mundësi edhe të gjitha mjekësive në nivelit primar, parsor, që t'i bëjnë testimet. A pritet mbrana një periudhë të shkurt që të pajisjen përveç udhëzimit administrativ që tashmë është një çështje përfunduar, a pritet që brenda një periudhë të shkurt kohore të pajisen të gjitha qendrat e mjekësisë familjare me aparatura? Shumë shpejt ato do të pajisen. Do të blehen edhe testet, sepse ministri Zemaj para 2 ditëve tha që do të kemi edhe 100.000 teste. Teste tani më kemi, por edhe do të kemi edhe blerje të reja. Do të rritim numrin e blerjeve teste që ti përgjigjemi nevojave të qytetarëve gjithnjë. Ajo është në procedurë. Po, zoti Maliqi, sot është folur për shërbimet shëndetësore, sigurimet shëndetësore, një temë tashmë e stërvjetruar, ta them, por që asnjëherë nuk është bërë realitet. Çka do të bën Ministria e Shëndetësisë dhe Ministri Zemaj konkretisht në këtë aspekt? Keni parasysh që ne tani ballafaqohemi me problemet mbi 20 vjeç. Domethënë kemi problemet e akumuluara, të grumbulluara, të pazgjedhura, siç është edhe sigurimet shëndetësore mbi 20 vite, dhe këto tani dojnë një përshpejtim, dojnë një kohje të zgjedhjes së kësaj çështje. Tani siç e dini, veç fondi për sigurime shëndetësore tani sot është bë, pastaj janë bërë shumë borde tjera. Të cilat do t'i ndihmojnë, sikurse që është edhe bordi për mjekim jashtë vendit, është riemëru një bord. Dhe këto është një pikë që duhet të ndajmë me qytetarët, është shumë e rëndësishme, se ne kemi ndërmend, domethënë ministria, respektivisht ministri Zemaj, ka një plan të veprimit i cili parashef që ky fond të zvoglohet në masën e konsiderueshme të shpenzimeve për jashtë vendit, duke mobilizuar të gjitha kapacitetet vendore. Do të bëjmë një ristrukturim organizativ të gjitha këtyre nevojave në nivel të SHSKUK-s. Do të shohim se cilët janë ato kërkesat më të mëdha që shkojnë, që ne të fillojmë ato shërbime të bëjmë në vendin tonë, sepse në qoftë se ta marrim një operacion shkon jashtë vendit, i cili mund të ketë një kosto ta marrim 20.000 euro,
ne mund ta operojmë me 1/4 ose 1/3 asaj kostoje këtu, në vendin tonë, në klinikat tona, nëse marrim ekspert. Na do të shkojmë spari me ekspert tonë shqiptar që punojnë në vendet evropiane që kanë të gjitha kapacitetet profesionale ose kanë një standard lartë profesional të fushave që t'i dalin balë këtyne ndërhyrje ose veprimeve mjekësore dhe në këtë mënyrë na do të zvoglojmë ikjen ose çuarjen ose dërgimin e pacientëve jashtë vendit. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme sepse ne e zvoglojmë e kursejmë buxhetin e Kosovës, por në anën tjetër i rritim kapacitetet tona. Ajo që ka është më rëndësi, edukojmë stafin ton, kolegët ton, mjekët ton, i edukojmë për ato procedura, qofshin kirurgjika se të lëmive tjera, që t'i bëjnë me përpjekëmëri në vendin e vetë. Shumë mirë, doktor, po çka keni me bo ose a keni plan diçka që me nal ikjen e trurit siç është quajtur, sepse kohëve të fundit kemi pasur numër të madh të kolegëve t'juj që kanë ikur, kanë shkuar në Gjermani dhe shtetet e tjera perëndimore. Çka do të bëni që t'i ndalni në Kosovë në mënyrë që mos marrim ekspert nga atje për me krye një operacion kirurgjikal? Ne jemi shumë optimist që jo që do të ndalet, po jemi optimist që do të kthehen shumë kolegë. Tani ditëve të fundit kemi pas 3 kërkesa nga kolegë nga jashtë që të vinë dhe të punojnë në Kosovë. Posaçërisht unë kanë ardhur dhe kanë kërku si është e mundshme të kthehen në Kosovë. Ky numër, numri prej 1078 specializantëve të ri që pranohen. Ata 1078 specializantë nuk do të shkojnë jashtë vendit. Dhe ata në mënyrë indirekte do të ndikojnë edhe në kolegët e tyre, sepse ta kemi të qartë një gjë që çdo vit do të ketë specializime për kolegët tonë. Kështu që nuk kanë nevojë të mendojnë që sot ndodhi konkursi i specializimeve edhe 5 vite tjera do të ketë. Sepse përafërsisht 250 mjekë të ri dalin potencialisht për me marrë specializime në vetë. Edhe kur e kemi parasysh që ky numër për çdo vit rritet kërkesa, tani kemi qenë në një sprovë të madhe ose sfidë se si ta përmbledhim gjithat numër të madh të kërkesave, të pas parasysh edhe një numër që kanë ikë, është fakt që kanë ikë, por vetë hapja e konkursit dhe hapja e mundësive, siç është për shembull hapja e klinikave tona për të gjithë ekspertët nga jashtë që janë që të vinë. Asnjë prej tyre nuk do të ketë probleme të kyçet në klinikat tona, po edhe nëse ka dëshirë të punojë. Po ashtu është edhe qëndrim qeverisë dhe ministrisë që asnjë nga specializantët që tani e kanë kryer specialistët e rinj, në fakt, të mos mbeten jashtë institucioneve të punës shëndetësore. Pra të gjithëve do t'ju sigurohet vendi i punës. Dhe kjo është një mrekulli, sepse kjo është një veprim që në një mënyrë e ndalim ikjen e kolegëve tonë, cilët janë të mrekullueshëm jashtë vendit. Doktor, vjen keq që për kaq kishim kohë për sonte, shpresoj që edhe në emisionet e tjera do t'jesh këtu me ne dhe do të na tregosh për gjitha ato sfidat dhe të arriturat e Ministrisë së Shëndetësisë. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët edhe sonte, e ne këtu përfundojmë emisionin Info Pandemia, pas pak vjen edicioni i lajmeve i orës 23, ne bashkë do takohemi të hënën. Deri atëherë ju vazhdoni të shoqëroheni me programet e RTK-s. Mirupafshim.